Nuk besoj se ka një rast si Shqipëria ku nga mbetjet deri tek varrezat, nga doganat tek tatimet, nga shëndetësia tek rrugët, të gjitha shërbimet janë duke u koncesionuar. Dhe sigurisht që lajmi i fundit na vjen edhe nga Ministria e Shëndetësisë ku përveç se do të japim koncesion, do të përdorim paratë publike të marra nga kredia e Bankës Botërore për reklam, për të mbushur mendjen e qytetarëve që koncesionet janë të mira. 660 milion euro për 900 ditë të koncesionuara, përveç atyre që janë në proces, 220 euro për çdo qytetar shqiptar shtesë kosto që do dali nga xhepat e tyre në vitet e ardhshme për të kompensuar sigurisht këtë humbje që po kanë në buxhetin e shtetit. Kemi një diferencë shumë të madhe ndërmjet procedurave të nisura në mënyrë ligjore dhe koncesioneve tradicionale që janë përdorur gjithmonë dhe koncesioneve që po zhvillohen sot. Dhe sigurisht që të gjitha këto do të kalojnë një analizë, do të kalojnë një skanim nga ekspertët e Partisë Demokratike dhe nga ana e Partisë Demokratike për të vlerësuar të gjitha shqetësimet që ne kemi ngritur dhe për të sigurisht të vazhduar me procedurat ligjore për të ndërprerë gjitha ato koncesione që neve i konsiderojmë së pari korruptive dhe së dyti në shkelje të ligjit.